Hajde, gëzuar. Hajde, gëzuar vit të ri. Ishalla në të më mirë. Po me në Zot. 2026. Edhe djalë koshare me veçu, o thotë Remzin me O, marrëm dhe mirë. Ish po luton more po ju Remzini, ne vagimi dhe zijadini. Flamuri jom gjak, lugine që vëlla tradhton kur. Jom nip i plashnikve bash nip, Gilani jom nip, e gjak jom me ide asllani. Tutën se di se kërkuj keq si boj. Besnik për të thënë po veç Zotit i besoj. E në kohën e luftës me dajt e mi në flash, Udhën ma kam su daja Fatmire Mustaf. Bile edhe dekën e kum pas qysh vjen. Më para pushkatim kot luft me anën tem. Patriot bona me zor sa me dojnë televizor. Se kur foli me qere kur nuk bëj humor. Jom që ky kombinim i njejt si kur në titull. Shqipnia etnike e përmbyll këtë kapitull. E kem dhanë besën o vlla, bash për një fitore. Amaneti ku na mbet, unë jam Kosovë lindore. E diku 42-ën, 43-ën sene, babën tam Shabat Zenunin e kanë qitë në kufi me gri ushtria Jugosllave. Babën tam e Qazim Mesin e Mëlliqit e njët prej lepet. Edhe kur kanë marrë vesh baba mi ka thonë rojeve, aty në derë, nalë dalë që aty të alonë ujë. I kanë thonë ata rojet, bënë ujë mena se nuk gëzojmë. Atë baba a dalë në derë, dy ushtarë që e konë e ka shty, njënë në djathë, njënë në smoqe e ka rëzue. Baba jam e ka psu veten edhe këta dy. Edhe kum shi ke Qazim Mesini Mëlliqit, ma thana në mua, me ke përqafë se ke, oj, bi isha bazë nunës, bërë. Baba yt ne ka psu shpirtin. E diku 42-ën, 43-ën sene, babën tam Shabat Zenunin e kanë qitë në kufi me gri ushtria Jugosllave. Babën tam e Qazim Mesin e Mëlliqit e njët prej lepet. Edhe kur kanë marrë vesh baba mi ka thonë rojeve, aty në derë, nalë dalë që aty të alonë ujë. I kanë thonë ata rojet, bënë ujë mena se nuk gëzojmë. Atë baba a dalë në derë, dy ushtarë që e konë e ka shty, njënë në djathë, njënë në smoqe e ka rëzue. Edhe a dalë për përzorje, për dere edhe rrit. I pe lepsi, a hi nërkëve. Qazim Mesini Mëlliqit a dalë për përzorje rrit. Edhe masa mena jenë pësu tre. Baba jam e ka pësu veten edhe këta dy. Që së konë diku 42-ën, 43-ën në sene. Edhe kum shi ke Qazim Mesini Mëlliqit, ma thana në mua, me ke përqafë se ke, oj, bi isha bazë nunës, bërë. Baba yt ne ka psu shpirtin.